Gati emri që i zë vendin Ilir Metës, Ministrja Spiropali flet për presidentin e ri të vendit tonë. Ministri i Shtetit për marrëdhëniet me parlamentin në listës Spiropali ka deklaruar se majoranca do të bashkëpunojë me opozitën për të zgjedhur presidentin e ri. Spiropali u shpreh se akoma nuk ka një emër konkret që mund t'i zër vendin Ilir Metës, por ajo shtoi se nuk ka asnjë kufizim që të jetë një figurë nga radhët e opozitës. Nuk është një mundësi për të bërë pazar politik, por hapet një diskutim për zgjedhjen e presidentit të ri. Duam të krijohet një hapësirë ku mund të diskutohet edhe me opozitën për një proces normal të një presidenti konsensual. Nuk kemi asnjë kufizim në këtë diskutim dhe pranojmë çdo debat, çdo propozim. Nuk qarkullon asnjë emër sepse është ende shumë herët, ka thënë Spiropali.